Drejtimi i automjetit në gjendje të dehur është kthyer në shqetësim serioz për policinë rrugore e pasi rastet kanë ardhur duke u shtuar. Në 24 orët e fundit, dy shtetas, një 57 dhe një 38 vjeçar ranë në prangat e policisë në Malci të Madhe pasi u kapën duke drejtuar mjetin në gjendje të dehur. Ndërkohë, specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit të policisë në Puk kanë referuar materialet në prokurori, ku nisi procedimi në gjendje të lirë për shtetasin JH 57 vjeç banues në Puk, inxhinier në minierën e Bakrit në fshat em cimas. Pas i gjatë punës në këtë minjer është dëmtuar let punonjës i shteta si lënë në 56 vjeqë banuas në fshatin Gojani Vogël. Po këta specialist në komisaratin e shkodrës referuan materialet në prokurori dhe shpallën në kërkim shteta e në 34 vjeqë banuas në shkodrë pasi në banesën e ti u konstatua lidhje palishme e energjis elektrike. Dërsa në vaun e dejes referuan materialet në prokurori dhe shpallën në kërkim shteta e në EP 21 vjeqë banuas në fshatin Ranza të vaudesit pas nuk u gjetë në banes gjatë kontrolëve të verifikuar zbatimin nga kështetas të masës së sigurisë ares në shtëpi, të caktuar nga gjukata për veprën penale të dhunës në familje. Vion puna për kapjen e 21 veçarit, Materialet procedurale i kanë galuar Prokurisë Shkodrës për veprime të mëtejshme.